Nderuar i xhamat, Rasulullah s.a.s. në ditët e mërzies ati, dëshira Allahut ka qenë, që kjo kështu të ndodhë. Një natë nga natët, e qënë Gjibril a.s. në Mekka, për të bërë një ultim me Muhammed Mustafa s.a.s. i cili është sot teme a jun. Ultimi i cili është sot teme a jun. E është teme a jun, se sot e është note e kësa ngjarje. Sot është e gjumë, është shtun prama si pas kalendarit ton, është sante nata e mirajit. është sante nata e mirajit, është sante nata e madhe. Disa nata në historien ton i shenojnë, gratë, burrat, ulemat, hoxhallarët, se në qenë kënë natat në loja, në më është më rëndësi se Allahu, asë një shenjë në Kur'an, asë Muhammed Mustafa e në hadis, nuk ka thonë për të gjohë. Thojnë për shembol, nata e regaibit është nata modhe. Ska në Kur'an për atë notë asë një sen. Ska në hadis për atë notë. Nata e 15 mujt Shaban është e vërtet se kibla është ndru, po ka ndonë atë notë. Nuk ka një sen që thotë Allahu në Kur'an, manifeston e natën e 15 të mujt Shaban. Kjo nata natë në të cilin jemi në sante, është një notë prej notave në të cilin ka ndodhë kjo ngjarje, edhe na i përshtatim kësaj note, një ders i përshtatim kësaj note, një gzim të veçant, edhe i kushtojmë një rëndësi të dukshme për shkak se kjo ngjarje madhështore e islamit e manifestuar në Kur'an drejt për drejti, e ardhur nga qielli, flet për këtë ngjarje shumë të madhe. E çoi Resulullah, ja çoi Resulullah alayhis salam Xhibrilin alayhis salam Allahu xhalla xhalalu, edhe tha në Kur'anin e Kerim, Bismillahirrahmanirrahim, Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Fa e kemi çuar Xhibrilin në natën prej natave. Tha natën e kemi quë Gjibrilin natën me marë robin ton nga Mekë për Mekës e me quë në Kudës, me quë në Mesjidul Aqsa, me quë të Gjamia e tret me vlerë e para për kibële në lidhje me Suleiman a.s. edhe namazin e pejgamberit a.s. për ndryshe e para Gjami për ibadet a shmu qabja mutlakan si pas Kurani Kerimit edhe s'ka më dyshim.